Sektori retail ka pasur një transformim të qëndrueshëm për gjatë 30 viteve të ekonomisë së lirë në Shqipëri, në një forum të organizuar nga Universiteti Evropian i Tiranës, sipërmarrës ekspertë industrisë, përfaqësues të organizatave të biznesit, si edhe akademik trajtuan sfidat dhe risit që kanë shënuar historinë e këtij sektori, si pjesë e aktiviteteve të organizuara për 30 vjetorin e themelimit, forumi u mbështet nga grupi Balfin, duke rrëfyer hapat e parë të Samir Manes drejt një tregtie të lirë. Hapja se qëtos, ku, si që thash, nuk është se kishme një strategi shumë qartë, gjyra ndryshuan dhe u fut më tepër në pun logaritja. Ne shofim që dhe mendojmë se ka akoma treg, po themi, për të zhvilluar një qendër tregtare tjetër, dhe pastaj ecet përpara. Përpiqemi gjithmonë që të sillim rrisit më të fundit, si në teknologji, por edhe në mënyrën e të bërit shopping. Zhvillimi i sektorit retail në vend do të ishte i pamundur pa mbështetjen e sektorit bankar, ndërsa nevojë sot është krijimi i mini tregjeve të përbashkëta. Sa kohë që bizneset tona duan që të jenë pjesë e këtij integrimi, duan që të kenë më pak bariera, duan të kenë më pak kosto, pse jo të krijohet ky mini treg, të themi, i përbashkët për sektor të ndryshëm të industrive. 30 vite më vonë, sfida e sektorit të tregtisë në Shqipëri është të përshtatet me teknologjinë dhe grupi Balfin i ka ide të qarta në këtë drejtim. Absolutisht ky kombinimi midis prezencës fizike dhe shitjeve online, them se do jetë çelësi i suksesit. Ne do investojmë shumë fort për të shkuar drejt arritjes së këtij qëllimi. Retaili, tregtia me pakicë, tregtia organizuar me pakicë është një nga shtyllat kryesore tona. Së fundi po zhvillojmë një koncept që ne e quajmë një mini qendër tregtare, dhe ky është një koncept me të cilin ne do zhvillohemi në përrethe. Volumi i shitjeve me pakicë në Shqipëri ka ardhur në rritje në muajt e fundit. Vetëm në tremujorin e 4 të vitit 2022, shitjet në tregtinë me pakicë u rritën me 3.9%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, me ndikimin kryesor nga grupi i artikujve jo ushqimor, në njësi tregtare të specializuara dhe jo të specializuara.